Shkodër vizitat në qytetin veriore, po janë vizite shpeshta nga ana juaj. Nuk i ndajmë Shkodrës. Shkodra ka nevojë për mbështetje. Ka nevojë për zhvillimin e aktiviteteve që jeta social, kulturore, sportive në këtë qytet duhet të gjallërohet. Pasi Shkodra është djepi i sportit. Shkodra ka prodhuar sportista në gjitha sportet. Ka prodhuar kampionën peshngritje dhe mjeshtrin e merituar Asim Belinova dhe shumë të tjerë. Po kampiona në mundjet klasike dhe në mundjet lirë, duke filluar nga Nikol Grima, Seid Fishta, Paulin Sterka, Paulin Merle, Elias Guri, Naim Pepa, sportista pa fund që mund të rrimë orë tëra t'i përmendim, atlet, notar, ciklista, dhe unë mendoj që duhet ketë një vëmendje shumë të madhe, jo vetëm nga Bashkia e Shkodrës, por dhe nga Ministria përgjegjëse për sportin dhe nga qeveria duhet kthej vëmendjen nga Shkodra. Ne kemi një projekt të ekipeve sportive në shkolla, në 9-vjeçare, në gjimnaze, në universitete, ku në muajin maj do të filloj startimi i tyre me kualifikime dhe trajnimet e trajnerve, gjyqtarve dhe të gjithë sportistave, ku qeveria ka dhënë Komitetit Olimpik një projekt prej 5 milion dollarësh, ku mendoj që do të jenë ato talente që shumë shpejt do të furnizojnë ekipet e basketbolit dhe të voleybolit të Vllaznis, po njëkohësisht dhe të Federatës voleybolit, basketbolit dhe të Komitetit Olimpik. Mendoj që bashkërisht, nëse ne do të bashkojmë energjitë, bashki, ministri, Komiteti Olimpik, Federata, mendoj që sporti jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë do të fillojë të gjallërohet. Pasi masivizimi është ai që do të na sjellë cilësinë dhe në për Federata dhe në Komitet Olimpik. Pak më herë zoti Dionisi theksoi një fakt interesant dhe mjaft konkret. Loro Boriçi me 8 kursi i vetmi në Shqipëri që plotson kushtet ndërkombëtare. Çka do të thotë se do të jetë gara të tjera ndërkombëtare në vlerë? Ne kemi dhe stadiumin e Elbasanit, po që është me 6 kursi. Është me 6 kursi që ka të bëjë me garat për ekipet e pionerëve të rive dhe deri në moshat e shpresave. Stadiumi i Shkodrës është një stadium model. Dhe ne mendojmë që këtë stadium duhet jo vetëm në një kupë republike si sot apo një kampionat kombëtar, po të kemi mundësi që me marrëdhëniet e jashtëzakonshme që presidenti i Federatës Atletike, sekretari Gjergj Rulli dhe Dionisi kanë me Federatën ndërkombëtare me JAF-in, ne kemi mundësi këtu të sjellim dhe turne të ndryshëm. Duke sjellë turne të ndryshëm, ne kemi mundësi që të bëjmë turizmin, ta promovojmë turizmin e Shkodrës, gjithë to vlerat i arzakonshme që ka Shkodra, dhe kemi mundësi që sportistët tanë të jenë modelet për të mira për qytetin, që i largojmë trit nga droga, nga alkoli, nga duani, të sjellim pranë pistave të Tartanit, pranë pallatit sportit, dhe pranë këtyre ekipeve sportive të voleybollit dhe basketbollit. Mendoj që Shkodra shumë shpejt në vitin arshëm do të filloj të prodhoj mjaft mirë talente të reja për të gjitha ekipet zinxhir. Faleminderit.